Zot Mekolli, procesi votimit zgjedhjeve 11 majit në Bashkinë e Madhe të Pokradesit ka nisur në orën 7 të mëngjesit dhe do të vazhdoj deri në orën 19 pasdite, pra përfundimi i tij. Si ka ecur ky proces? Janë hapur të 106 qendrat e votimit, ka pasur anomali apo gjithçka funksionon? Po, ashtu siç theksuat dhe ju, procesi ka nisur në orën 7 të mëngjesit dhe do të vazhdoj deri në orën 19 sipas ligjit. Procesi ecën normalisht për të 106 qendrat e votimit. Kemi marrë informacion nga gjithë qendrat e votimit që votimi vjen normalisht. Vazhdon normalisht. Përveç tek shkolla e Sat Minarolli, ku kemi 2 qendra votimi, 3901 dhe 3902 fraksion 1, ku janë larguar kryetari i qendrës votimit te 3901 dhe një antare e komisionit të qendrës votimit tek 3902 fraksion 1. Njëri është larguar për qëllime personale, të dy për arsye personale, ku ne si KZAZ morëm një vendim për zvendësimin e tyre me antarët e tjerë të komisionit të qendrës votimit dhe procesi vjen normalisht.